Da schon der Joas, der Radio Fatih. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ja ku gjendemi përsëri sot në këtë ditë Ramazani për të vazhduar bisedat tonë rreth muajit të madhëruar të Ramazanit, ku të ftuar kemi imamin e xhamisë së Pashës, imamin i cili në Ulqin, i cili vite me radhë bën shërbimin e vetë në këtë xhami, duke qenë i përkushtuar plotësisht ndaj obligimeve fetare, ndaj njerëzve të cilët atë pyesin apo të cilët kanë nevojë për të ardhur në ndihmë. Ky imam këtu gjithmonë qëndron duke vazhduar aktivitetin e tij fetar, duke bërë që të përhapet Islami në mënyrë të duhur, në mënyrë të pastër dhe në mënyrë të cilën ai e ka më së tepërmi të sqaruar. Duke dashur që të vazhdoj me njëherë me pyetjen me imamin e nderuar, duke e pyetur atë imamin Nusret Efendi Cenen për sinceritetin në Ramazan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ecmaîn. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fillim siç është obligim çdo muslimani falënderojmë Allahun Zotin krijuesin e gjithë botrave. Salavatet dhe selamet i dërgojmë i profetin ton, i dërgojmë në Allahot, pejgamberin ton, alejhi salatu vë selam, familje ti të ndërshme dhe mishokët e ti. Njëkosërsh, falenderojmë Allahot Gjeleshanu që në ka botë mundë të apresim këtë muaj të bekuar, muaj të madhërishëm, muaj në agjerimit, muaj në Kuranit, muaj në Ramazanit. Me gjithse shumë, besimtarë kanë dëgju dhe kanë ledzu, mbi begatit dhe mbi mirësit që ka këmë mu i bekuar. Por, sa do që të filasim, nuk është kurre tepret edhe nuk marrojnë në të fjalet e mira, apo mirësit, apo se vapet që i ka një besimtar i cilje respektan, e madhëron dhe e ban i përmbat i badeteve përvesh agjerimit edhe mirëve tjere që i ka këmë mu i beku me Ramazanit. Vetë një hadith i pejgamberit tonë alayhi salatu vesselam thotë, sikur të dinte me tim se sa i mirë është Ramazani, do të kishin pas dëshirë që krejt viti të ishte Ramazan. Pra kjo fjalë na jep mjaft me kuptu se që ka dashë të rëgoj pejgamberit tonë alayhi salatu vesselam të thotë, në sada që flasim dhe sada që lexojmë apo sada që dëgjojmë dhe prej dukujt, të mirat janë të pa numër të që të rekonë dhe hadithi pejgamberit tonë alayhi salatu vesselam, pra sigur të adinim, do të kishim pas dëshirë që krejt viti e jo vetëm një muaj, si që është kjo mesafir i cili vjen për çdo vjet, dhe thot nga një muaj në mesin tonë, të cilë besimtarët mundohen me vepru punë të mira përveç agjerimit, të eshtu namazin, doat, lutjet, dhikrin, edhe duke nda sadak, duke kontribu me dhe mundësimit e tyre që kajnë me ndonjë iftar apo ndonjë mënyrë tjetër, duke një muaj të vetë cilët ka nevoj. Pejgamberi unë alayhi salatu vesselam për të mirët e këti muaj i thot një hadith kutsi për të Allahu Gjeleshanuhu, si kur të dinte biri Ademit, do thot për hadithi pejgamberi unë alayhi salatu vesselam që e cekë me maherë, për hadithi tjetër thot agjerimi nuk ka vepër, apo çdo vepër e birit të Ademit është për te, përveç agjerimi. Agjerimi është i imi, thëtë Allahu, edhe unë shpërblej me te. Sepse agjerimi është një ibadet i mëshift, edhe nuk e din askush përveç Allahut. Për agjerimi një besimtari, a është vërtet, apo ja. Pra këtu, shofim sinceritetin që ka besimtari me Allahu Gjeleshanuhu, që aji kur agjeron këtë e ben për hadet Allahu Gjeleshanuhu, edhe është një ibadet që askush nuk e din të vërtetin, se filoni apo njeriu besimtari është duke agjeruar apo të kundërt në saj. Për sinceritetin që duhet të ketë përherë besimtari edhe në këtë kohë të Ramazanit, thot një ilustrim i bukur pejgamberit tonë alayhi salatu vesselam, Allahu Gjeleshanuhu kur të vinë një gjykimi thot, ka me dalë një popull i cili do të jenë me krah, dhe do të fletërojnë me krah, do të thot në për xhennet. Dhe të pysin thot të rojët e gjennetit, kush jeni jo? Ato dhe të thojnë, imi primetit Muhammed Alehi Sratu Sera. Dhe të pysin thot me lekt, rojët e gjennetit, a keni kalu e logarin? Ato dhe të thojnë, ja. A
a keni do thot a keni bë kaluar në sirat, do thoin jo. Pra onaj do të pyesen si keni kaluar të gjitha dhe nuk keni pas ndonjë pengesë apo nuk keni ballafaquar me këto me llogari edhe me kalimin mbi urën e siratit, ata do të thoin ne kemi bë veprat e mira të mshefta, se vapet e cilet i kemi bë vetëm për hatrat Allahu xhaleshanuhu, edhe ashtu ne siç kemi veprë veprat e mira apo se vape të ndryshme në këtë botë, Allahu xhaleshanuhu ashtu edhe në mbyrë të mshefta na ka shti këtu sot në xhenet. Pra këto lidhe sinqeriteti dhe veprat e mira që besimtari për herë duhet i ketë, apo çdo vepër që ta bëjmë vetëm për të arritur knejsinë Allahu xhaleshanuhu. Sinqeriteti në islam quhet ikhlas, që në kupton sinqeritet, dhe sa ma shumë që e ka këtë besimtari, ajo kupton që e ka arrit, e kuptu besimin, thelbin, që të thot ajo, vepra ti ka vetëm një synim, ajo është në arrit knejsinë Allahu xhaleshanuhu dhe shpërblimin për anës Allahu xhaleshanuhu. Njëherën në lidhi me sinqeritetin, një njeri e pyti pejgamberin Adon a.s. duke thonë, u i dërgumë në Allahut, unë kur veproj veprat e mira nuk i tregoj. Ai tha pejgamberit tonë alayhissalatu wassalam, për këtë tha ti tha ke dy herë shpërblim, shpërblimin që nuk e tregon dhe shpërblimin të cilin ke dëshirë ti që askush të mos ta dihet. Pra, veprën që e bën, i sevap që e bën për hatër të Allahut xhaleshanu. Kemi mjaft edhe të tjera hadithe të pejgamberit tonë alayhissalatu wassalam, por që është edhe kundër të asaj që duhet jemi të vëmendshëm. Ria do thotë shtirje që besimtari duhet më rujtë, që një vepër që e kryen të baj vetëm për hatër të Allahu xhaleshanuhu, e jo për ndonjë qëllim të jetës së përditshme. Pra interesat, nëse janë ato vepra, do të thotë nuk i pranohen, dhe ashtu besimtari ditën e gjykimit nuk do të ketë shpërblime për të. Por qëllimi duhet të jetë vetëm që të ketë dëshirë që inshallah Allahu për shembull një vepër apo në këtë rast agjerimin ma ka pranu mu Allahu xhaleshanuhu për këtë të lutjet e tija, e jo për të lifdu dikush apo për ta përkutu dikush apo për ta përmend dikush. E njëjtë gjë është edhe me ibadetet e tjera, siç është edhe namazi, andaj zekati, do të këto bëhen në mënyrë të mshift, vetëm do të thotë qëllimi është për të pas shpërblim për anës xhaleshanuhu, për anës Allahu xhaleshanuhu. Falenderojmë imamin për këto këshillat e dobishme, për këto hadithe të cilat ndoshta edhe kemi ditur, por vlen që ti përkujtojmë dhe që ti zbatojmë në ditët tona në këtë ditë të madhruar të agjerimit. Të dashur dëgjues të Radio Fati, shkëputemi tani për një lahi të shkurtër për të rikthyer përse në studio me imamin e nderuar për një episod tjetër me rëndësinë e muajit të madhruar të Ramazanit. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Sve živo Tvoje sve vode i gore, sve ptice i zvijezde te spiti svoj zbore, svako ti milosni hamdelo izriče i srce derviško žamori i miče. Thank you.
Rikthehemi përsëri në studio duke vazhduar përsëri misionin ton me imamin Nusret Efendi Cenaj. Në lidhje me agjerimin kemi edhe mjaft hadithe të pejgamberit tonë Resulullah sallallahu alajhi wasallam që tregojnë edhe rëndësitë e tjera të cilët për besimtarin i cili agjeron. Thotë pejgamberi tonë Resulullah sallallahu alajhi wasallam, dhe kur sqohet thotë robi nga gjumi në muajin e madhushëm të Ramazanit, thotë një melek të qëndron të afër tij dhe a i thot i bëndo o ati, pra lutit për të mirët, duke i lutën Allah që shonë që t'ja falë. Anda i thot edhe kur i veshën, thot këpucet, edhe a i përgaditit thot për të marrë abdes, edhe veshët thot e tia, se që janë të thot, edhe qka veshët në kam të thot këpuca, edhe teshët thot, edhe gjdo gjanë thot, e lutën Allah që rëshanë hu, për atë rob i cili falet, apo i cili quhet, dhe thot, në rastet, të veçanta që është fjala për muajin e Ramazanit. Mandej edhe këpuca thot, edhe veshje thot, edhe gjitha, edhe uji thot, është një pastrim thot i të përta i veçant, që ai kur pastohet në këtë rast edhe ka një shpërblim të veçant për namazin i cili e ban dhe thot në këtë ditë në veçanti gjatë muajit e adhmushëm të Ramazanit. Përveç kësaj, thot një hadith i bukur të në pejgamberit të në lesat o sënam, Allahu Gjeleshanuhu ja ka nëpë 5 gjona këti imetit të cilët janë të rëndësishme në muajin e Ramazanit. Është para, Allahu është i qënë me rahmetat, dhe të cilën Allahu është i qënë me rahmet, a i nuk dënohet. E dyta është me lekt për atë besimtar bajnë doa i cili agjeron edhe i cili lutët Allahu Gjeleshanuhu edhe i përkushtohet në veçanti dhe të të mashum gjatë këti muajt e madhushëm të Ramazanit, pra me lekt bani istighfar kërkojnë falë Allahu Gjeleshanuhu. Aroma gojës së besimtarit para Allahut është më e këndshme se sa misku, thot pejgamberi jonë alayhi salatu wasalam. Dhe në këtë muaj zbukurohet xheneti. Dhe në fund thot e pesta është Allahu xhaleshanu i fal xhenat. Aty në të cilët e qëron këtë muaj të madhushëm të Ramazanit, pra me një sinqeritet dhe me përkushtim të veçantë. Përveç kësaj, është një tregim që e përmendit si veçanti është lutja të cjetë bëhën në kuaj në iftarit. Kënë të aspetim thua që Allahu Gjeleshanu i tha Musaut a.s. duke folë me Allahun si pejgamberi Allahut i tha u Zotim, i tha Musaut a.s. e këna më dohirë do kujtë më të mirë diçka se sa më këna jap mu që unë po flasë me ty. Allahu Gjeleshanu i tha u Musa, ka marrë një popull, një imet i cilë është në ahri zaman dhe thëtë në kuaj në fundit, edhe aji unë ata ka me ngrit me muajin e madhushëm të Ramazanit, edhe unë do të jem afër ty në më shumë se sa jem sat, dhe unë do të heki ato perdet të cilët i kem mes mjet dhe mes tejet, dhe do të jetë në kuaj në iftarit, dhe lumbrat të cilët agjerojnë dhe zvërdohet ftyra aty në për hatët Allah Gjeleshanu, dhe unë në atë kohë, dhe të në kuaj në iftarit, unë ngrisit e gjitha perdet, pra është koha mës miri, koha të besimtari është mirë me lutë Allahu Gjeleshanu, pra në kohën e iftarit. Mëndaj në pasmetim tjetër thua që, pra së që dim që Ramazani është edhe muaj i Kuranit,
Në jetën e shpëtim të regohet që jo vetëm Kurani, por edhe librat e tjerë të mahershëm kanë shkruar në këtë muaj të bekuar, pra në muajin Ramazan. Të regohet që suhufet e Ibrahimit a.s. kanë shkruar natën e parë të muajit Ramazanit, të vratin në natën e qashtë, dhe do thëtë 700 vjetë ma avorën bas suhufet e Ibrahimit a.s. Mande Zeburi ka shkruar natën e 12, dhe mbas të vratit plot 500 vite, mande Injili natën e 18, dhe mbas Zeburit 1100 vite, dërse Kurani ka zbrit natën e 27 dhe 620 vite, do thot, mbas Zeburit. Pra, i kemi edhe zbritin e librave të mahershme dhe që jetë janë bo, që janë zbrit për i gambirve të mahershme, alihimu salatu wa salam. Falenderoj imamin për këto këshilla, për këto urtësi që na i spjegoj, që na i tregoj, të dhëna historike po ashtu dhe të dhëna të cilat ne dëshirojmë që ti dim, dëshirojmë që të njohim në këtë muaj të madhruar të Ramazanit. Tani, për fund, eftojmë imamin e ndëruar dhe disa fjalë të marri. Në fund, e lusim Allah Gjeleshanu që të na falë me mshirën e ti të pa fund, në i përnërej lutjet tona, na falin, kabimit dhe gjenahat tona, dhe të në shpi, në shpërblimit e tje më të bukër në gjennetet, dhe të në e falin live, familjen tonë, edhe gjithë besimtarët. Dhe kullu ka vëllë hadha, dhe stakfir Allah, live, lakum inha ur gafur rahim, dhe selamu alikum anatu Allah i barakatu. Edhe një lutemi të gjithë në këtë muaj të madhruar, si që në mesoj dhe imami, po ashtu duke mos harruar, si që kemi tradit në gjithë fund të emisionit, të përkujtojmë lutjet tona në këtë muaj të madhur të Ramazanit që të shtojmë ato për arsye sepse Allahu Xhaleshanu siç e cekëm dhe në ligjrat e tona i pranon lutjet e cilat bëhen në këtë muaj të madhur të Ramazanit. Kjo ishte biseda jonë për sot e Ramazanit, duke dashur që të ju lënë amanetin Allahu Xhaleshanu dhe duke u lutur që Allahu të ju pranoj ibadetet dhe adhurimet tuaja në këtë muaj të madhur të Ramazanit deri në emisionin e radhës, ju lënë amanetin Allahut edhe në shoqërinë e Radio Fatihit.